Dashuria që i ka rezistuar viteve. Lulja emocionon me urimin e veçantë për Medën në ditëlindjen e tij. Një nga çiftet më të dashura të estradës shqiptare ka tërhequr sërish vëmendjen e publikut. Në ditën e veçantë të bashkëshortit të saj, Luljeta Përgjecaj ka zgjedhur ta surprizojë Medën me një dedikim të ndjerë, duke dëshmuar edhe një herë lidhjen e fortë që i bashkon prej vitesh. Përmes rrjeteve sociale, Lulja publikoi disa fotografi nga momentet më të bukura që kanë përjetuar së bashku ndër vite, duke rikujtuar rrugëtimin e tyre plot dashuri, përkushtim dhe kujtime të paharrueshme. Krahas imazheve që morën menjëherë vëmendjen e ndjekësve, ajo shkroi shkurt, por me shumë ndjenjë, Happy birthday to you my love. Ky mesazh i thjeshtë, por plot emocion, u prit me shumë komente pozitive nga fansat, të cilët nuk kursyen urimet për këngëtarin. Lulja dhe Meda vazhdojnë të mbeten ndër çiftet më të pëlqyera në skenën shqiptare, ndërsa çdo paraqitje e tyre zgjon interes të madh tek publiku. Me këtë dedikim romantik, Lulja tregoi se dashuria dhe respekti mes tyre vazhdojnë të jenë po aq të forta sa në ditët e para të lidhjes së tyre.